Po sikur t'i thoja që kam gjetur një aplikacion që mund të gjeni gjithçka, gjitha produktet e mundshme që ju duhen. E di çfarë është më e bukura? Që ju vinë direkt. Vinë më shpejt se sa një delivery për pizza. Po i hap që t'ua tregoj të gjitha ato që janë fantastike. Bëjmë këtë gjën e parë këtu, paketimi është super special. Për makinën, një i vogël këtu që vendoset për aromë në makinë. Dojmë next. Këtu kemi një deodorant nga Vichy dhe ajo që është më e bukur është aty keni çmime konkurruese. I gjeni më lirë nga çdo site tjetër. Vazhdojmë me diçka tjetër për mua. Larësi në formën e xhelit nga CeraVe, të cilat po ashtu i gjeni me çmimet më konkurruese në treg. Do merrja dhe ndonjë produkt për shtëpinë, normalisht. Kemi këtu një tigan, normalisht me kapak. Shihni sa i madh i bukur është. Është nga kjo marka këtu. Këtu kushtoi vetëm 14 euro. Është inox, super blerje. Vazhdojmë me produktin e fundit. A nuk është ky një bukuri? Gjithashtu për ju kam këtë kodin që është faqur këtu gjatë gjithë kohës dhe përfitoni 5 euro ulje për blerjen tuaj të parë, të cila mund të jetë nga 20 euro e sipër e përfitoni direkt këtë 5 euro ulje. Nuk di çfarë t'ju them më shumë. Shkoni te aplikacioni dhe gjeni gjithçka që doni me super çmim. Ka tani të shoh dhe unë ndonjë gjë tjetër sepse ka bërë përsëri oferta.